vajza në qëndrim, në karakter, më ngjan mua, dhe e bukra ishte një ditë më bëri një pyetje shumë çuditshme që nuk e kuptova nga doli, se më tha, mu afrua pak kështu në mënyrë konspirative, si të çuditshme, e më tha, mami, ti Elisa Spiropali e vërtet? E ke këtë merakun që çdo të lexojnë ata nesër për mamin e cila ka një peshë, një gur në politikë? Nuk cënoj kur kënd, sa i përket dinjitetit njerëzor, por qëndrimet e mia i mbajt fort. Elisa nuk shquhet fare si astronomike, ka ato gjërat e thjeshta fare. Po cila pjatë provove një herë, dy herë, Elisa ke thënë drejtitaj nuk më qelloj. Salc unë çaj e bëj mirë dhe të tjerat pastaj mundohem. Mundohem.